Ose do t'i veqojmë mesajet më pastaj cop-cop për juve, zonja Mimoz, është lajmi mirë ardhja e zotit Çollë dhe këto mesajet cilat i shpërfaqi për opinionin publik? O, sigurisht tash edhe pas gjithë këtyre reflektimeve, normalisht që edhe unë mendoj që është një lajm shumë i mirë madje, sepse përveç tjerash Çollaku përmendi edhe letrën, kjo vizitë po ndodh tashmë veç një vit nga momenti kur Kosova ka marrë letrën e famshme, cilën edhe kemi komentu këtu shumë herë, me detyra dhe përgjësit që janë dhanë qeverisë. Në anën tjetër, mendoj që vizita si e tillë, gjithashtu jep një rast tjetër, rast për cilin kemi bisedu shumë shpesh edhe në këtë studio, i cili do të maturante edhe nivelin, edhe qasjen e qeverisë ndaj qoftë ndaj marveshjeve të ndryshme, ndaj mungesës, gabimeve të cilet ka ndodhë, dhe njëkohësisht do të tregonte, do të angrisë në nivelin e pritshëm dhe të dukshëm drejt arritjes në marveshje përfundimtare. Në anën tjetër, mendoj që edhe mesazhet si të tilla kanë qenë në një farë forme të balancuara, sepse derisa sot kom pas rastin me përcjell disa nga reagimet të cilët ishin edhe nga Serbia, që flitej për asociacionin vazhdimisht dhe flitej, thotë, ishin sinjale të cilët në mënyrë urgjente adresoheshin kashi arritjes së asociacionit, pa specifikuar normalisht në gjuhën dhe retoriken e tyre, gjë të cilën do thotë tashmë kemi vrejt edhe në bisedimet të cilët sot u adresuan në takimet të ndryshme. Do thotë, e gjithë kjo është një proces, është qasja amerikane të cilën shumë shpesh e kemi diskutu, mirë po unë njëjtë mendoj që gjithë kësa eksperiencë që kemi pas dhe pritshmërive ndaj arritjes një marveshje më herët nga zoti Kurti, unë do thoja që një kosisht nuk është punuar edhe me një ekip të palës së tretë për ta përgatitur, do thot kemi diskutu dhe shumë herë dhe në këtë studio, për të qenë, do thot, protagonist të arritjes në marveshje nëse qeveria aktuale nuk do të mund të bënte. Që do thot kjo ekip ose palë tretë? Po, kemi pa, do thot, bisedimet ko paskoshme që ambasada amerikane apo dhe të tjere. Ka bërë me aktër që shri civile, gazetar, opinion makers e shumë shka tjere. Do tjelnin ide dhe formula praktike, njërë që do të arinin një marveshje. Ok, po kjo është normale, po. Shtu që kjo, thënë shkurt, kjo është ai reflektime em në këtë pjesë. Ok, segment pas segmenti, asociacioni, me që asociacioni ka qenë pika kulturë.